Uniam Hagi Buiupai, Gaistogu, tani în pension. Tu e toi, tu e ta edir talnishme gjithmon. Fillimisht, a mundesh pak me më tregu për fëminin, qysh e ke kalu, a ka pas vështirësi në atë kohë? Po, si që ishin kushtet në kaluar, edhe une kom pas vështirësi, sepse nga një familje, me, si me thonë, me vështirësi për të egzistuar, familje fshatare, që jemi morë me veprimtari bujqësore, po edhe blektorale, kështu që jetën e kom kalu në të shumëtën, sigurisht duke u ndihmu prindve, prej rinie, prej fëminie, duke u ndihmu në realizimin e punëve blektorale, po edhe bujqësore. Nikosisht, në ato kushte, jo ashtë mira dhe prind kanë qenë të interesuar për shkollimin tonë. Mu, edhe unë edhe disa antarët familje si kem pas shkolluar me fakultet krym. Tre vlazen që jemi treje me fakultete. Do të thotë prindi bari që o morë me vëmëtarit e tila, a e ne ka mundësu neve me vështërësit më dha që krym shkollë. Kështu që tani jemi në disa kushte, sigurisht në kushte ma mirë, krasi me atë ko, ta shka ndryshur rëthonat, edhe në atë mënyrë punova mëse 20 vjetë në arsim, si profesori biologjisë, tani një në pension, kjo ishte besoj. Po të regon që më kras shkollimit i këndi mu prendve edhe në punimin e tokave. Sa ka qenë e pështirë kjo një kësishtë edhe me u shkollu edhe me punu tokën? Po në këtë aspekt, unë ma shumë ju e rritu edhe ka, si me thonë, edhe punimi tokës, sepse vlaznit edhe ata janë angazhu, po unë ma tepër ka blektoria, sepse babin e kom pasë bari deleve, po ke majtë edhe ljopë edhe të tjera. Kështu që ma shumë ju më rëntu në anej, dy vlazni tjerë ma shumë ka toka në shta, pra forësisht. Kështu që ka pas vështërsi, sepse për shkollim është dashtë edhe shpenzime, po edhe ko. Studimet i ku vazhdu në Prishtinë, ma shkollës mes me këtu. Mendimin e prindve me ato kushte që i kanë pasë, mundësit që kanë bërë, ata në kanë kryu kushte me vështërsit më dha, po, ja kemi dalë. A ndi punësimi, a ka qeni vështirë në atë ko? Njera, kom fillu jashtë komunës i stogët. Jam punësu në një qytet tjetër, Mitrovicë, ma saksisht, e ma vonë është liru vendi këtu, shkolla mes me gjimnazje dhe e kom vazhdu gjithmonë këtu. Faktikisht ne gjeneratët e para që kem kry fakultet edhe kem pas edhe, si me thonë, edhe fatë, sepse ka pas punë atër. Tash po ka vështërsi në punësim, edhe që kry në fakultete. E atërës kemi met pa punë. Kush ka kry fakultet, ka gjithë punë letë. Qëfar moshe ma ndi keni vendosë për fatin e jetës, për me u martu? E, pak, aty pak nështë edhe kushtet kanë diku, aty pak me vonesë, une. E pranoj, diku moshën 35 vjeqare, diri atëherë kështu me mundime të jenimu prindve, sepse është dashtë, edhe atëherë s'kem pasë. Une kom diplomu si maj vjetri në familje, maj pari që jom punësu, atërë ka pas nevoj minimu familje sënë, edhe jo pa kushtë në shpi. Vërtet është dashtë me ndërtu shpi, ma shkurt me thonë. A ke vendosë vetë për fatin e jetës, apo si pas traditës të asaj kohë o do është për mes mësitit? Jo, tu si mas kushteve, sepse vetë e kom vendosë, kështu vetë jemi taku, këtu ma kone punësume, edhe jo, kështu. E të thash një kohë ka kalu, mirë po, e konë
mirë, në regullë, vetë jemi, edhe jemi taku, jemi marrë vesh, ma ne formalisht të dashtë me marrë vesh, edhe familia saj, sigurisht jemi taku edhe familjet, para se më vendosë definitivisht, do të të ka qenë, qësh atëhere, po thonë dhe shumica, kështu, në këtë mënyrë, shumica edhe këtu. E, dosma, po, dosma në kushte tradicionale, edhe, po, me gjitha ato, naturisht atëhere, më pak vetura, më pak kështu, ka pas edhe mjetet tjera, me cilet krushit të dasht në atë mënyrë, po, no? Qërë mjetës kanë qenë tjera për vetë? Po, po ka pas edhe, ose kombi, ose edhe në i rast edhe tjera, kështu, se jo. Po, dosma ka fillu qëtunën në mëmje, si, përgaditja po edhe, 2-3 ditë për para, përgaditja po edhe qëtunën kështu me disa kushte tjera, po mënoj ushimore ose o dosë përgaditja mu bo. E, faktikisht merët që qëtunën ka fillu, dilën ishte dita e dosëmës kështu me këngëtar, folklorik kanë qenë ata, po folklorit, edhe ka zgjat ashtu edhe, është krya ajo ditë edhe në mbrëmje, edhe të honën dita ma e veçantë pak, që shë trajtu këto si dite grave, të ne, po me po kanë ardhe dhe të ftuar, po edhe të paftuar atë ditë vinë, edhe të paftuar që kanë qenë më të largë, kanë pas edhe kanë ardhë në grupe, do të tradita që ashtu edhe për para, edhe unë në që ato tradita, me flamurin komtar në atë kohë se ka qenë e lejushme, e më kujtuat edhe ja. A ka qenë dosma të burat edhe grot, apo jo në ka ndomas? Jo, ndomas, lokali pak ndomas, po shumë ofer, sepse këtu e kemë pas tradita sh pak ka umë, për para me ndërtu gjdo logje, me pas një dhëmë të modhe, spoku, ose e ka ndërtu me mjetet veta, ose bashkarisht, kështu që gjdo lagjë ose grup fshat, ose kanë pas dhëmë atilat mdoja, ose si lokali madhë, kështu që aty burat e gratë në po në shpia, aty në ato dhëmë ata, në ato oborre. E ushqimet zakonisht, qëfar ushqimë është jënë përgadit për dosma? Ushqimi, zakonisht është ftuar atëherë personi caktuar, ka qenë moshkull, i ka ndihmu dikush edhe për femrave, por që ka përgadit me mish, kështu qorba, ku diune, me të psia, si tradita që konë formë bureka ose pite për para, i kemi qujtë ato, edhe ëmbëlsira, ma ne i veçonta të asoj kohë, ëmbëlsira ose hove, ose të spishte, ose jënë konë, ma ne i kajmaqin, nuk di ndryshe, këto i muaj me në të emna, i kanë përgatit veçonta, ose i ka pru dikush, ata që kanë ardhë, edhe kanë paralajmru që do t'i bim, do t'otë kanë ndimu edhe në atë mënyrë. Ka... Kini qeni në familje madhe, a kini jetu krytë bashkë, si pas traditës asë ko, që familje të jonë konë? Po, ma herët, me a gjallarë kem qenë, me i kom pas gjallarë, do t'otë jenë konë 4 vlazën, a gjallarët edhe familje të tyre. Atëherë kanë qenë, ata përveç njërit kanë qenë gjallë, por martesën kur këmë bëhënë, jemi konë vetë me babin e me vlazën unë. Dhe të një ko pak ma e vonëshme kjo. E moj men me agjallartë, me ofër 30 antarë të familjes, kemi qenë një shpi. Edhe ato lokal pak dhoma, një dhome modhe aty për mëne, dhome ditës ajo, pak ma e modhe, ajo e ditës. Edhe tash gjitha të antarë të familjes aty, s'kem pas, unë e mri ku onë, nëse ju intereson edhe kjo, ku ajo dhome ka pas o gjokun atje, që kom qenë veti ri, mosh 7 vjeqës në shkollë filore, do thotë,
e di kuon, kur s'ka pas as shpëret, për o gjoku, në përdhom, aty shpëndom, ullëshe në për stula, i kemi qujtë ashtu stula, marum, druni, edhe kushtet shtira. Unë dzejke vetëm ajtë që ishë ofër o gjoku, aty ishin zakonisht pleqët, ata të vjetrit, rëshin aty, po ata ma ofër në atjerë ma larkë, po moshe, ku di unë, kushtet që ashtu ishin. Dim që tradicionalisht në familjet shqiptare jo në pytë më të vjetrit. Edhe u pyet një person, faktikisht. Po në familjen e juaj, kush u kona ai person që u pyet për financat, për gjithçka tjetër? Po, ishte hoxha më i vjetër, edhe që ai po financat i ka pas, ai edhe mbrëmje i tregoi ka ti moshkujve, sidomos çka kanë më punu. Në mbrëmje tregoi ke për të nesërmen, mëngjes, kush ka ka më shku. Edhe s'kish fjallë tjera aty. Ish, babi im ka qenë zakonisht me dele, a e kish punën e vetë, s'kish nevoj, mi thonë, naturisht punën e përditshme. Mirë po këta që punojnë tokën, a e i këshilojke, ti ke i më shku këtu, ti këtu, nëse ka pas punë ndarë, e a e vetë ka dalë për nëse ka nevoj me bledi shka, gjonat më elementare që janë bledi shqitore. E ose ka shku të miqt, ose ka në ardhë, ka prit miq, do të ta i zotë i shpis, ka qenë kryesori. Edhe, po na moshkuj, djem, krejt, e kanë dëgju ato, e kanë dëgju shumë, e kanë respektu, kështu që, po thonë ashtu o mojt, familja 30, afer 30 antar e mi konë qatë ku, të familjes, edhe ka shku puna kështu mirë. Antarët e familjes, femrat, për shemull, janë ndru me punë, sepse ka qenë njëna e autorizume, sidomos gruja ati kryesorit, krye familjarit, ajo ka organizu ushqimet, do të ti ka organizu të tjerat, qysh mi përgadit, e ka posë, për shemull, bylmetin, kështu e kemi qujtë, bylmetin ajo në kujdes. Edhe ja ka dhonë, këtu kini më punu këta kështu edhe ku në kontrolume. Mane të tjerat kanë rru në punë. Për shemull me gatu, një ovë gatu i ke njona, me rendë, jove në tjetër edhe kështu e kanë ditë rendë në vetë ato. Kam pa kërkar bashkëshortja për herën e parë në familjen e juaj. Çfarë raporte ka pas me antarë të tjerë të familjes? Po, antarë shumë të mirë. Atëherë kemi qenë unë me vllazën im kon. Edhe ajo e emancipume, ka qenë punë, e punësume, kështu që po mënoj jo adaptu shumë letë edhe në familjen tonë, sepse po ato ditë ka fillu me shku në punë më njëheri, ne e më martu, më kry dasma, po se di sa ditë pushim tash ko marru, a ku ka fillu edhe fëmija, i kanë këqyrë fëmijën aty, tirat antare kunatat. Tregon pak për martesën e juaj, që shukon, që ato vitet e parat martesës, që shi keni kalu? Po, shumë mirë atërë, përshkak edhe unë në punë, une si profesor, edhe ajo, këtu një organizatë, ku në tash nuk egziston, ajo korini, ko qujtë, po nështë aso është të rëndësishme, kështu që shumë mirë ka qenë, sepse të angazhuar në punë, e manej edhe detyrimet e shpisë aty o dashtë minzonë, masararit punës. Sa e kanë mirë kuptu? Po, e kanë mirë kuptu, shumë, ma dje, në shpejt jemi nda, po mënoj unë me vlazën atë ko, kështu që edhe fëmija vogël tënd i kanë morë, na i kanë morë mikëshyrë aty, kjo edhe është në punë, marë shoqja po edhe unë, kur jemi, kur kem qenë njëjtën ko në punë të dytë, shoqja ime që ka punu nuk e ka pasë radhën atje për gatim të ushqimeve, ato e kanë lonë jashtë asaj, kur jem konë, sa jem konë me vlazën, kuptuat. Po të regon pak për ta sa fëmi i keni edhe ta shfar moshe jonë ata, unë të martu me dhe ata. Po, këm dy vajza edhe dy djemë.
Jam të martum, dy vajzat edhe njën i djall, i vogli ju. Fëmija kanë vendosë për fatin e tyne edhe kanë tregu në shpe. Cila o kanë këshilla që ja u këdhu në ti si prenda tyne? Po, edhe vajzat, dy vajzat, po edhe i djalli që më martu. Të gjithë kanë tregu, kanë kriju raporte me personat edhe kanë tregu në shpe. Edhe vajza e madhe, ka qenë të punu në Prishtin, ka tregu që ka pëthu një... Më të pare, një këmë thonë, me njëherë ti me vendosë vetë. Qëka është më të një mu, na jemi këtu, veç me vendosë që shdush, vërtet, shumë korekta, ajo, e manej, si ajo, si kjo e dyta që ajo është një stankë, të dyja, procedurat i kanë ndërmarë vetë, edhe për data, edhe për, veç në kanë të regu neve, që pomenojmë qëtë kohë. E ceremonita kanë qenë tradicionale apo moderne? Pak ma moderne të këto, sepse është, nuk ishim dhoma, kjo ishte pak ma vonë, nuk ishim dhoma të mdhoja në shpi, ma ne i filloj ajo tradita e lokaleve, restoranteve, kështu që mundësi s'kemi pas për gjitha në restorant, mirë po kështu pak ma modeste. Juve personalisht, a ju pëlqejnë ma shumë dos ma tradicionale që shkemë bo për para, a tash moderne, apo kombinimi të dyjave? Po, organizimi dosmave tradicionale ka qenë shumë ma interesante, shumë disi ka pas pomenoj dashamirësin mes njerëzve që kanë ardhë, kanë aty disi organizimi o konë maj mirë, për arsye se jonë angazhu edhe, jo vetëm qinjët, po edhe mishë, edhe dashamirë jonë organizu për me përgadit, po tani edhe gjatë dosme. Vërtet ajo mu, edhe pse, po mënoj kështu në mosh tash, në atë ko, vetë njërë tradicionale, po, veç edhe tash o mirë që ashtu. Mirë është me edhe tash, po o meta, ajo mo gati askush se banë, po së është praktikë mo. E këto në basë, këto restorante për në moshën e vjetër, është pak e vështirë, tash besoj ju e kuptoni, është pak e vështirë me qëndru disa orë në restorantë, ullën. Adi për neve. Ajo, për ata në duket ma pak interesante, edhe ajo muzika, ajo është për moshën e re, ma e mirë, aty o dalimi. Dom pak prej traditave vjetra që kanë qenë, qka kështë pas dëshirë që mu trashëgu të ashtë e brezat e ri, do më thonë mësë me uharu si tradit? Po, nuk e di, unë e preferoj muzikën e vjetër, edhe pse edhe pej moshës teme ka pas edhe muzikë të letë që e kom preferu, që më ka pëlqyë gjithmonë. Po tash, tradita, muzika tradicionale ka ndryshu ko që shumë. Edhe vetëm ju mjetët e informimit po kontriboni mas shumë ti për anim përgjësi me marë, për këto mas muarru, këto, une, sepse te une tekstet e këngëve të vjetra, ato i preferoj shumë. Ka ndo një tradit diçka më të veçanë, qyteti i Stogut, sa i përket dosmave, që ndoshta qytetet tjera nuk e praktikojnë? Po tash, në kohën e tashme janë pëthuj se njajte. Po, vishë për para në të kaluarën, veçantë është, kjo pjesë quhet Podguri. Duke fillu atje nga Radovci edhe kjo i Stogu edhe Podguri e ka tradit veshën komtare pej Deqoni, sidomos edhe Deqoni edhe vesha me vesh komtare, ajo ka qenë tradit për para, bile edhe njetën e përditshme i kanë pas femat, sidomos edhe moshkujt me tirë që me unë e kom rrijat ko. Tash ka dosma që i praktikojnë nusët e reja, po dhe vojzat,
i praktikoj tash mbi vesh dasma edhe jo vetëm këto shoqërit kultura artistike, po edhe dasma, se po na përkujton edhe pe baj, mashtë mirë ajo tradite, nëse smujnë me tjera gjona, bile me vesh, me përkujtu ka kem për jardin, edhe kush kanë qenë prind të mi bash, edhe tjerve, mashtë personalizat. A ki ndoj një porosi ose falenderim për bashkëshortën për krejtë këtu vite më artisë që një kom bashk? Falenderimi duhet jetë gjithmonë, sepse ajo spari është nona e fëmijëve, që jo vetëm i ka rritë, se moshkujt ne i kem në kushte pak më ndryshe, por ajo i ka mbajt, me thonë tash, nën mujnë barkë, e dim çfarë është, ma ne kur e lindë edhe e rritë, me gjitha ato merët femra në më pak, aty edhe bojmë gabime. Unë tash, për ato po, për fëmijë normal, veç edhe për gjitha përjetimet që i ka pas deri tash, duhet falenderohem për shkak edhe të ka një smundja jo tash, është edhe për shkak të smundjes, sepse po unë jam me te, jam pranë aty. Gjithni edhe në këtë gjendje është në gjendje me kry punët. Natyrisht i duhet ndihmë e madhe, po e unë jam i dëshpërum kohët fundit se si sjellja ndaj gjinisë femërore nuk është mjaftueshme në përgjithësi me morr, nuk ka mjaftueshme respektin ndaj femrës, sepse femra ka rol shumë fisht. Po dhe... Falenderoj shumë, faleminderit për kohën që ndave për emisionin Ke Kismet dhe refeve për jetën tonë në këtë emision. Faleminderit edhe juve që më keni dhënë rast, sepse për mua është hera e parë që jep intervistë ose kështu në këtë mënyrë, nështë asë kom qenë shumë, nuk e di, shumë për tërheqës, ose që me thonë, se këto emisione e duen pak edhe saktësinë, tërheqën, po, faleminderit shumë juve, e gjithë mirat, inshallah kaloni mirë dhe televizionin ju e përcjelli, e di ku është, e kemi tash në përmes televizionit e përcjelli shpesh, edhe tjera, ti kërkojmë kështu, po, kom pas rast edhe të ju.